Dashuria në hallall dhe në haram. Motra ime, dashuria në të lejuarën është një furnizim i bukur i cili është nisur drejt teje. Mos e lodh veten duke e kërkuar atë. Zemra jote është më e shtrenjtë se sa t'ia dorëzosh atij që nuk të marton. Rikujtoje emrin e Allahut, vigjilues. Largohu nga ajo që të pasionon dhe mos e lejo veten të mashtrojnë fjalët e ëmbla. Dashuria në haram i shëmbëllen ujit të kripur i cili nuk e shuan etjen, por e shton atë deri në shkallën e etjes së fortë. Kurse dashuria në hallall i shëmbëllen ujit të ëmbël, i cili ta shuan etjen dhe të ngop. Me dashuri dhe me mëshirë. Kush e len një gjë për hir të Allahut, i zëvendësohet me diçka më të mirë se ajo. Ji e bindur në Allahun dhe ruaje zemrën tënde dhe ndjenjat e tua për atë që i meriton, të cilin ta ka caktuar Allahu për burrë në hallall, e jo për atë që dëshiron të luan me ty. Ruaji ato për atë që të ka caktuar Allahu për burrë në kohën e duhur dhe në kohën e përshtatshme për ty. Dhe le të bëhet parulla jote, Nëse përmbaheni, kjo është edhe më e mirë.